Nuk ka nevoj që të pritet trekoriku për të mësuar emrin e kryetarit të ri të Partisë Demokratike të Kosovës. Mimli Krasniqi është kandidati vetëm për të marrë drejtimin e partisë. Në konventën e së shtunës ai nuk do të ketë kundër kandidat. Garës nuk do t'i hyj, as ushtruesi i detyrës së kryetarit të PDK-s, Enver Hoxhaj. Unë nuk jam kandidat për kryetar të Partisë Demokratike të Kosovës. Kjo nuk është ikje nga Gara, nuk është ikje nga përgjithësia, nuk është ikje nga puna, nuk është ikje nga përkushtimi. Por a janë zgjedhje të mirëfillta me vetëm një kandidat? Unë nuk jam kryetar i komisionit, flas vetëm kapacitetin tim si ish ushtruesi i detyrës dhe antar i PDK-s. Antari i kryesisë së PDK-s, Rambuja, ka mendim të qartë rreth kësaj çështje. Do të kisha dëshiruar që të jetë vetëm një kandidat, sepse ajo pastaj është një far formaliteti që bëhet me të ngritur në këmbë dhe me aplaudim që aprovohet kandidatura X të Y-lonit. Logjika normale do të donte që të jenë 2, 3, 4. E Buja tha se edhe vetë kishte pas kërkesë të jetë kandidat për kryetar, por kishte vendosur t'ia lë rendin të rinve. Buja, si njëri ndër themeluesit e Partisë Demokratike, ka një bashkëpartiake femër që preferon, por që nuk ja thot emrin. Kam në mendje vazhdimisht, mbase një më shumë se të tjerët, por unë përhit një koreksi elementare, para zgjedhore, me që është zgjedhë tani më, unë nuk të përmen emrin. Buja, si njëri nga 37 antarët e kryesisë, kishte propozuar që të vazhdohet me ushtrues detyre të paktën derisa të përfundojnë zgjedhjet lokale e më pas të fillojnë zgjedhjet në të gjitha strukturat e partisë.